Jaku takoemi sërisht me Reze Dieli. Në faktë, sot kam tëftuar profesor Abdul Sinani, që është ekspert ushimor, dekan i teknologjisë ushimit në kolegjin universitarë qërjazi, për të ndarë me ne disa tematë rëndësishme dhe të ndjeshme për populatën për shikuesit. Që tek konsumimi bukës, shumë dieta e heqin konsumimin e bukës, qëfar pasoja shkemi, për ata që janë intolerant ndaj proteinës u grurë ndaj glutenit, cilat janë problemet shëndësore që mund të shfaqen, por mund t të tjera që lidhen pikërish me konsumimin e pastave të ndryshme, si t'i zjedhim ato dhe cilat janë ato më cilësore, si të citi dalojmë disa truke, por deklaratat të rëndësishme ka bërë profesori në media, përsa i takon edhe ase që ka pëndodhë sot në përbot, në lidhje me prodhimin e, e pullave në laborator, e mishit o, si të pullës në laborator, me rritjen e popullësis globale, sigurisht që është e pa mundur dhe kapaciteti për të përbaluar të gjitha kërkesat që të regu ofron. Të gjitha këto i kemi sot për të diskutuar me profesorin, kënesi që je, këtu me ne, edhe është, sigurisht përshilat të tua janë shumë të vlefshme. është një temat më të rëndësishme, se për të qikosht gjithë televizor të javësh, vetëm politikë, politikë. Kjo është me vërtej rëndësishme se ka të bëjmë e ushimin me jetën e njëriut. Mm -hmm. Kërë themi për grurin, që dam buk me gluten, a pa gluten, një ratë parë duhet dim që ne konsumohim në Shqipëri rrëth 500.000 tonë grur. Grurit ka përbërsin kryesor të ti ka proteinat që është gluteni. Mm -hmm. Gluteni është gliadina dhe glutenina, dyrë që lidhen me njëra tjetërën që i japin bukës që e frujet buka. Po? Që japin cilësin, cilë, neve në laborator, që shkojmë cilësin e glutenit për të përsektuar cilësin e bukës. mm -hmm. Pra, proteini është një e rëndësishme për është nga më të rëndësishme, se është për janë dy proteinat mjaftë rëndësishme. Por, si dojtë tjetë, proteinat e drithrave janë me njëllë më të ujtë, të shimorë, se sa të mishit, të qumshit e tjera. Sepse aminacidit e pasë vëndësushme, i ka më të ujtë, se sa i ka në ta tjera. Me i thëtë, ne kur themi që do amë bukë, nuk amë bukë, vetëm bukë, për bukë me djathë, bukë me qumsh, që plotësojnë një ratë tjetërën. Të një, është puna, do me glutenë, apo pa gluten. Në rrath para, a do hanë buk njërë? E po e, aty. <laughs> se kjo është pyte kryesori që shtrojmë. A duhet të konsumojmë buk në shëndosha, po jo dhe shumë djeta heheqin bukën nga konsumimi, për shkak se uh, në shëndosha. Buka dhe, po dhe jo. drithrat janë baza e ushimit. Uh -huh. Ne me 60% të karbohidrateve i marim nga ushimit që janë të domozoshme për organizmin. 60%. Pra japin energi organizmit edhe pjesën tjetë e një pjesën proteinave. Ne konsumohim, kemi konsumuar para viti 90, 700 gram bukë në ditë, dit. për frymë. Mm -hmm. Tani është ullur, ka vajto 300-400 gram. Do me thënë, është ullur sepse është rritur mishi nga 9 kg që ka qenë atere. Po ka edhe ushimet të tjera që... Jo, po, mishi nga ka qenë 9 kg është bërë 27 për frim. Aha, pra ne konsumohim më shumë, tani? Mish, mish po. Mish. Më pak buk dhe më shumë mish. Edhe është ullur buka, janë rritur fruta perimet, janë rritur, për dhe ushime me vlera më të larta ushimore. Ushimore. Si me këto aminacidet dhe proteinat që i do organizmi për të ndërtuar atë. Me 300-400 gram që amë në dit, do me thënë e marim rrët 450-500 kilokalori kilokalori. Ke dy gjuar profesor, shumë njërës që tonë, që ku e ka me bukën, dje mirë, jam dopsuar, e ka me bukës do mos në vaktin e darkës. Ju që fa keni për këta persona që e largojnë bukën nga dieta e tyre ushimore? Tani një një që duhet dim edhe në ato që jepen vazhdimisht në ushqim, në dietat. Njëri ju duhet taj nga të gjitha. Po sa nga të gjitha se aty i mirë që duhet të marë organizmi, rëmen vetë dhe ve organizmi vetë i kontrolon dhe vetë i vepron. Dhe mos bukës gabim, Por, a i që është i sëmur, për shumë, tani vim të tema për po? glutenin, a i që është sëmur nga së mund jetë qelak, a jo së mund jetë në ola, ka, ka fryrje frir, të zorës, mm -hmm. dhe mi barku, marje mëndësh. Pra të është së mundi grurit, e glutenët, jo, shum, ka lidhe me është të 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 gjithë glutenin, intoleranta dhe të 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 kjo të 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 Pra, kur je së murë nga kjo, detyrmisht nuk do dhash asë njerë bukë me gluten. Jo bukën, po asë një loj, që ka të bëj, kemi grurin, kemi thekërën, kemi të shërën, që zduhet të jam këto. Tjetër, themi intolerancë nda i glutenit. Pa. Kjo intolerancë nda i glutenit nuk e pranon organizmi, vetë. Të proteinë. Këtë, këtë glutenin. Dhe duke mos e pranuar, me njerë kemi një fryrët barkut, marje mëndshë, dhe sidomos në frymarje. Pra këto janë njësa nga simptomat, simptomat që ne të dalojnë? Simptomat që japin këto lojnë. Ja. Uh -huh, Kemi dhe nga gluteni. Kemi dhe tjetër nga allergjia që nga gluteni. Allergjia djetë që me për organizmi ndryshe nga këto që kanë mund nga dalt, po, po tjesh allergjik nga glutenit, vepronë brëna 5 minutave. Nëzët, fytyra, fryet barku, edhe duhet me njërë më të ndalojmë këtë punë. Pra, është ndryshet ja, cë, të themi alergjin të gluteni dhe intolerancët të gluteni e dy njërë të ndryshme, se simptomat kanë të ndryshet. Tani, për këto, bëjnë analizat në laboratorë, laboratorë e shumë të specifikuar. Dhe në bas të analizave, shikonë që të qatë të ashë. Mirë po, një nga rrugët më të mira, është vetë kontroli. Dhe me thënë, bëjmë provë vetë në organizmin, 10 mm -hmm. ditë E njojmë organizme si pas simptomave, që, marit... që në jebë, efekteve... Në qëmë se e që në të më barku edhe, kemi edhe të mjeku të thot, jeb, mund të jetë nga intoleranca ose nga punë e glutenit, atër e bëmë provën, nuk do ashtë asin nga këto që ka gluten, asë as, mërësirat, asë pastat, asë gjitha që kanë gluten, por do shesh me tjetër nga to që nuk ka në gluten. Mm -hmm. Shushur në trek egzistojnë... Uh... po, edhe të ne në trek, veç vinde nga Italia, ka prodhim të buhës pa gluten. po që kanë bazë orizin dhe disat të tjera. Dhe kanë me vlerat me vërtet të lartë, kanë konsumuar, që mm -hmm. kanë janë të. Kështu që do bërë kjo provë. Në që se e shikon që kur nalon konsumin e bugës me gluten, ose të tjerave, edhe nuk e nuk e veprim të kësaj, atëre, je në regullë. Tuk e se gluten i thoni ju është një protein e rëndësishme dhe do më dhëtë për është... organizmi. Këta persona që janë intolerant, allergjika, po që kanë së celiakës, që farë Si të të këta protein? Këta në kur themi ne që të prodhojmë buk pa gluten, kemi jetur gjitha ato që duhet të jashu, po jo gluten. Pa. Pra, proteinat i kemi protësuar në përmjet kësaj me ato që duhet të japim ne. Mm -hmm. Dhe dekologu ka logaritur një recetë të til që të plëcoj mungese që ne e eqim nga buka. Mm -hmm. Shqy që është reguluar kë punë. Mirë po, ajo buk është me shtrejnë të kuptojtë është tre mimi i bëgët zakon. Në jo vetëm, për shdo prodhim tjetër pas ta po, të mëllësira dhe, që do të konsumojnë. Po, të gjitha nuk konsumohet dhe kësohet pak gluten. Uh -huh. Ka prodhim e tamam, tani që u gjithë formula e pak gluten, duke pasur për bazë orizit dhe të tjerat që s'kan gluten, atëre kemi të zidur problemin që për ata që janë të sëmur. Se në botë janë 5 dhe një përqin e popullësis që kanë këto trija. Kanë këto problematika, bret, pra të... intoleranca, lërgjinta, indutrija. Pra jo se, se sa tonë shumë, më shumë, ka që janë gjithsej. Uh -huh. uh, në treg eksistojnë loje të ndryshme, në furat e bukës, qasemi me uh, përfunësi në... emra, shemërtime, shtë bukëve, no. uh, thikre, integrale, buke barth, bukë shtajet e dyor, buke fshati, bukë pamaja, buke uh, përfunësi, Qëfar të zjedhim? <laughs> si jo, për e parë njërë këthemi Buk integrale, që kërkojnë të gjithë buk integrale. Buk integrale do të thotë që ka fibra më shumë. Po. Neve duhet të konsumojnë nga dritrat, nga buka, dhe të më gram dritrat në ditë. Nëndë gram, kar përkru, fibra në ditë. Nëndë gram, që ose kalojtë kjo sasi. E thënë në feta ose kështu ta masin? Një fetë. Një fetë buk. Një fetë në zdo vakë. Në zdo vakë, pra njëriu duhet të konsumojnë tre feta buk n 100 gramëshe, 180 gramëshe, 70 gramëshe, ka që duhet konsumoj, për të ruajtur dhe këtë sasin e fibrave që duhet të marrë organizmi, kur kemi bukë integrale. Uh -huh. Sepse fibrat, ka një veprim shumë të bukur në organizm, nga latsojnë veprimin e kolesterolit, të diabetit, dhe sidomos rritë peristatiku në zorve. Uh -huh. Dhe me thënë, me që tretet me vones fibra, se nuk tretet në organizm, atë bëjnë si furqa që pastrojnë zorët, dhe një mbrekulli që ka fibrat, në zonën e trashë, glikogeni duke e dirur, se karbohidrate janë, shekjera, por nuk të reten, atëre jep gaz karbonik uj në dhe nëzëtësi aty, dhe ndimon shumë për prostatën. Por jo, ti kalojmë sasin nëmë gramë që në kjo, në kjo. Se kalimi kësaj sasi e kalon në fitina mm -hmm. që njëvajtërsojnë asiminimin e ushqimeve të tjera. Ciarc. Pranda janë gjitha të bërna normave. Deri kur shëndosh shëndoshemi, nëse kalonim tre fetat buk në dit, a në shëndosh uh, buka, është pra një produkt ushqimor që në shëndosh dhe si? Këte kanë gjithë në mund që në shëndosh buka, nuk në shëndosh buka. Kjo është kalori që do I ma në në është. Në mund të thështë është thënë nga në të të ristët. Po, buka Organizmi i asimilon shumë bukur, shumë qetë, dhe duke i asimiluar më mirë, aji rritë edhe sasin asaj, duke me thonë, të shëndesh të shëndesh. A, Nga 1, 100 kg për shumë, 100 gr. 80-90 gr. asimilohet sepse është mësuar prej kohësh me këtë punë. Shumë që kjo është, jo se të shëndosh shumë me 400 sa sadamne, 300 gr., 400 gram, mm -hmm. nuk të shëndosh. Qartë, për... në lojët e bukës që përmonta ishte dhe buka pa maja. Po, thonë në Përdiqane. A ka buk pa maja, realisht? Në Përdiqane, po të pjesit, ka buk pa maja, nuk ka buk pa maja. Buka, po të buk, do me thënë që është e fryur, jo, jo petu, kulaqë. Kulaqë. Po të jetë e fryr buka, dhe të ka majanë, po ka majanë që kemi ne që zëmë në shpi, me brumë të thartë, mm -hmm. se ma, majaja është sarëmi se rivizeja, që ajo ha... Shkërpudhë, po. është vepronë në organizmë, është një organizm që... Ajo mm -hmm. ha sheqerinë, karbohidratet, i ha, ja, dhe duke ashtu konsumuar ato, jep gaz karbonik uh -huh. dhe ujtë në Po. Duke dhe në gaz karbonik, gluteni, që lidhet me një tjetë gliadina dhe glutenina, nuk e lëtë dali për jashta, por e frynë. Kur gluteni si dopet, edhe pa gluten, ajo bie komplet. Uh -huh. Pra, kemi dy maja, maja naturale, që është e produar këshu, se themin e pa maja, po është maja e bërë vetë, kemi dhe maja industriale, të dyja të njëti funksion kanë. Uh -huh dhe me thënë marin karbohidratet, i konsumojnë, i rritin nga karbonik, i alkoholin e këto, i dalin për sipër, po du t'jeni i mbanë. Qartë. Përveç atyre personave që janë, kanë këto detajt specifike, ose intolerancën, apo problemet të tjera me allergjin e glutenit, po për ataj që kryoj njetë normale, që hanë shëndetë shumë. Qëfar buke i rekomendoni të marin në dyqan? Ne, zakonisht, po të themi, punë e parë njërë njësët nga mjëllit. Kemi mjell integral, do të thot, nga 100 kg grur dali 95-96 kg mjell, pra e ka shtres në lërënik e brënda, dhe ka hiri 1.4-1.3%. Mm -hmm. Duk e ulusasin e hirit, mjell i zbardhet, dhe ari një pikë të tilë, që kur hiri është 0.8-5-0.9, dhe buka është bis, jo e bardhë shumë, po është e zezë, po është bis një bukë shumë, ajo është mrekullia e bukove të më të mira. Qarë. Sepse e... i ka dhe vlerat... Gjene në kar... fura tona. Po, është buka, mm -hmm. një shqinë që i thuat ati, jo, e zezë tona dhe, po nuk është e zezë ajo. Mm -hmm. Pra, është kjo buke që, në analizave, pra ndaj themin e në shdo fur buke, në shdo vënd, duhet të tek ketë teknologi u shimor. Teknologi u shimor, kur vinë mjeli në fabrikë, në vose në fura, merë mosra dhe bënë analizat e hirit. Dhe që ose ati hiri, për shumë të bukën integrale, i delë 0,6%, atër e se falsifikuar. Mm -hmm. Se duhet dalë 1,4, 1,5, se ka të bërna edhe me njerë në alonë. I ka edhe, qa i ka edhe, i ka edhe në gjurusë. Një po. gjurusë, zakë po, zakonisht e të, të, të pje për fërët e të në nëzirë. Pra, teknologi i kontrolonë këta punë. Buka është një ushqim që popullu ju ka... Ka gjithë... Po, Bazën ne, e ti Në përën dhe ne ku të themi që do hamë drek, nuk themi... Ajë të shkojmë të hamë drek ose të ushqemi, po Ko të shkojmë do hamë qikë buk? Nga dalë nga dalë e shullur, edhe kjo, nga dalë dalë e shullur. Se kur ka e 700 gram, me 400 gram, 350-400 gram është shumë pak, mm -hmm. sa gjysma, sepse këtë rritur sasin e mishit, këtë rritur sasin e qumshit, djathit, të përfutra perimeve. Ajca buka edhe pasta dhe makaronat janë një ushqim i domosdoshëm. Makaronat... Ka familje që nuk i përdor gjatë dietës së javës, gjatë dietës ushqimore, regjimit ushqimor të javës. Drek, ndar, kombinuar me perime. Tanë do doja kemi ndonjë truk të vogël se si mund të zgjedhim pastat e shëndetshme të duhura dhe që kanë një gjuhë -të, të mirë. Përdoren nga grurat e fortë. Gruri fort. Gruri fort. Gru fort është ulqëlçor, po ta presësh del si xham. Uh -huh. Dhe sa gruri but po ta presësh del miell, po ta ndash Kë përdojët për buk, nësa kë për makarona. Kë përdojët në fabrikat që përdojnë semula për makarona, grizet. Grizi për makarona. Që zemra ka... grurit. Gëzë nga, nga zemra të dyja janë, po është qelqorë. Uh -huh. Dhe kë ka një gjithë mirë që gliadina dhe glutenina, e glutenit lidhe në përmjet lidhve sësë fort, dhe kur përdojët makarona, në temperaturën në del me lakështit 30% dhe lisa uret 11%, kjo makaron ka vlerat të larta u shumë, Uhum. sepse ka proteina, më shumë proteina se sa amidon. Qartë. Dhe teknologu ose konsumatori e, e kupton me njerë që këto makarona janë nga gruri fort apo nga gruri but. Si i këpton? E, po të bëjë zjerën makaronat. Gja të zjerën? Gja të zjerën si në qofë se në zjerën të bardhë. Pra si ka... Shqiskum të bardhë, si ujë po, të bardhë? Shqiskum i bardhë, atërra ishë përzjerë nga gruri but, dhe më thënë gruri që është më i bardhë. But, që nuk është shumë i shëndetëshëm, që nuk marim shumë lira? Jo, shum për shëndetën është tjetë po? problem, po së makarona i që të eminerë, makarona e mirë. Okej. Okay. Pra, kemi Por makarona. Por nuk është e dëmshme? Jo, të dëmshme e si. s'ka asinë okay, në atë. Okej, në regull. Jo, vetëm për të thënë që a makarona të mamë, të mira, apo jo. Dhe kjo është, zirja është nga pikat kërësori që e shikon në shpi. Që bëjmë dalimin nëse kemi marë pasurin. Do marrës nga, nga, nga tjetëra që nuk të qonë fare nuk zbardhët. Pra gjatë gjithë procesit të zjerje, sa që ka minutajnë të përshkruar no. në etiket, të mos ketë ato ujnë e bardhë gjatë zjerjes. Po pa të ujnë e bardhë do të thotë që nuk është një du mirë, se kërëthemi në gluteni, diadina me gluteni në ndidhen fort me njëra të jetërn, e kanë futur brënda pjesën e amidonit që është e bardhë, dhe nuk e lëtë të dali kërë zjenë. Qartë. Dhe kërë është, kjo e dobet, dhe është gruj but, atër kjo qajet, dhe del, aty Në lidhe me përthithjen e vlerave, apo ato që ka uh, marim uh, si reagim të organizmit kër konsumojmë pastën, kemi ndoj një këshilë se sa duhet të zjenë, është përshkruar pa në etiket, koha e zjerjes 13-15 minuta, apo nëse e zjenë më shumë, ose nëse preferojmë të konsume maldente, cila është diferenca e uh, efektit që ka në organizm, fryrjes së stomakut, të ahtu sa efektit që për personat ndryshëm i marim nga konsumimi makaronave. Makaronat njerë janë ushim shumë mirë, për organizmin e njëriut. Një sepse nuk të shndoshin si thon që shndoshet, sepse ka proteina më shumë. Dhe zjerja do të bëhet në atë që thot 12-13. Nëse te kalohet, te kalohet atë fillon zbutja dhe pasaj kjo qajet, Po. Po u qa, kjo lidhje midis tyre, atëh sa makaronat të mira në Kur'an-në qoj. Po jam të, të, zbutura. të, zbutura. të zbutura. Edhe ka fillon lëngu, edhe aj, sa sado i lidhur ti edhe ai e çan veten, veten atë që lizën e ti. Mm -hmm. Pra e shkatrojmë shkatroj. të lidhje Pra ndaj është shumë përcaktuar. Pra ndaj është përcaktuar dhe minutajë. Mm -hmm. Të flasim dhe për pikën tjetër, për cilën ju keni folur edhe, në, edhe më përpara, sepse shdo deklaratë sigurisht është uh, meret për bazë dhe diskutohet atë që ka sot për, për cjell uh, teknologjia botërore, prodhimi i pullave në laborator. A do tjetë kjo e arth profesor e konsumimi të mishit të pullës? Të një, unë e kam të në televizor tjetër dhe është të në që ne konsumojmë në gjithë botën ose 70% është mish pulle mm -hmm. që amë 70% pulla. Nësa mish i vishit është 12% në botë. Pa rritit, por rritit në mënyrë të vazhdushme konsumi i pullave. Mirë po, kjo rritë i vazhushme, kur popullësia për e 8 miliard dhe rritë akoma, me si do përbalojt, atërë shkensarët e mëdhejnë në Kaliforni, edhe në Japoni, arritën që të prodohin biologi, në laborator, biologik, mishin e pullës në laborator. Dhe kjo ka një gjithë, njërë ka anën sterile, që nuk dyskëtojt, mikroorganizmat nuk ka. Pra ju e një pro, po kuptoj, në fillim i bisedës. Në grupë me shokët, unë pro, të tjetë me dyshim. Me dyshim ka një të drejtë. Pse janë dyshues të tjetë? Sepse do të kënë mishë e pjekur të kënë të shofi aty. ty. gjitha këshu, pra me atë të mësuarën në mparë. Mirë po njëri të mësuarët edhe me këtë. Kur thëshim shimë për shumë o më gjëtë, në 93, në amanë mësë thamë o më gjëtë, 6 milion tonë prodhonim sojë. Tani një parë 28-30 milion, pra rritet në mërit vazhushme, që konsumohet se rritet nga, nga të delet, nga këto prodhimit e reja që janë shumë. Dhe ka një gjithë të mirë kjo mirë Shqipurës. Po, flasim për... për anët pozitive e, për... dhe përse për anët ma, ma, negative. Kur dhe në treg, kjo ka të shkrujt aty të gjitha. Qaj ka edhe? Mikroelementët. Mikroelementët. Ka që vitamin, si pas organizmit, do me thërë, unë e duaj që të ketë vitamin D. Tjetëri do të, vitak, të ketë kalëshumë në tepër. E kanë të lëvaritur aty dhe të shkrujt Pra, ka një që mirë Shqipurës, fillimisht, i bërë laborator, ishte problem me shien, A të do të pësja, a do të ketë shien që do të ketë një shien vërtet i punës? Jo, qëndra Amerikane prodhimit, shetror, e miratoj këtë punë. Pra dhe shia u regullua, dhe konsistenza, që ishe një problem tjetër, dhe këto në, me fazat që kaluan, mm -hmm. dhe tani janë kaluar. Dhe është arritur ajo që duhet vetëm një miratim të fundit. Nëse Por, ta kishit përbalë në dyqanin e shtëpis të uaj, do të vinte të mish i prodhuar në laborator, ju do t'a blini, do t'a konsumonit në shtëpi, të ndryshet të thuash dhe ndryshet të vash. Jo, unë do t'a konsumonit se derisa sa mi jep siguri nga gjitha andë, uh -huh. do me thënë nga mikroorganizmat, mi jep shien, mi jep gjitha, do t'a konsumonit të gjitha. Po ndryshu e si thatë që kolegët e mi dyshojnë. Ndryshon se të mish, duan, psa? po gjithmonë, edhe semin e zdo ambuk, zdo matok, mirë po organizmi i do këto, uhum. të e shmësuar me atë metodën, me, me, me prodhimin e përbash. Do të apërbaloj teknologjia prodhimin e ka mil, 8 miliard njerëzve në barboton, që tjetë kjo e arthme? Jo, e jo, arthme jo, jo. Ajo do jetë një pjesë. Sepse do të vazhdoj Bë, të ketë edhe mish pullet e pullat të rritura... Kjo, kjo nuk diskutohet prodhimi. Nuk, nuk, nuk themi që të ndaloj, asit nuk dalon. Por gjatë sa kohë për të plotësuar në mënyrë të vazhushme rritin e popullësis, përdore dhe kjo metode e, per, tani, e, e për tani. Përduar së fundë. Mi mirë, profesor, ju jo falenderoj shumë, ju jo rojnë një ditë të mbarë, falim derit për këshilat që dhe mësot. Jo, kalit, duhet vazhëmish, për rushimin duhet folo që më të bërë. Pa tjetër, për të informuar. Nëse jemi ifa, të informuar, e, jemi dhe më selektinë në si konsumator. Do, do. Falim derit shumë për këshilat uaja. Ka publicitet, rikëtemi sërish në Rezedjeli.